أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Amin. Ja Allah, vëna neve nga ata të cilët e lexojmë Kur'anin, e studiojmë dhe praktikojmë në jetën tonë. Ja Allah, vëna neve Kur'anin në dynja shëqërus, në varë ledhatus, në ditën e kiametit dërmjetësus, në urën e siratit dritë, dhe dërgana në gjennet me ndërmjetësimin e Kur'anit madhëm. Ja Allah, vëna neve Kur'anin argument për një, e mëse bëhatë argument kunder neve. Falë në gjunahet tona të vogla të mdha, ato të cilat i kemi bërë me dijen tonë, dhe ato të cilat i kemi bërë pa dijen tonë. Dhe ato të cilat e din ma mirë se sona me rahmetin të ndë Velhamdulillahi Rabbil Alamin Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillahi Vessalatu Vessalamu ala Rasulillahi Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Allahumma allimna ma jahilla Wa allimna ma yanfa'una Wa anfa'na bima allamtena Wa ja'alna mimman yastami'una al-qawla Fayattabi'una ahsana wa zidna ilma Rabbi shrahli sadri Wa yassirli amri Wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh E falenderojmë dhe madhrojmë Allahun, krijuesin, sundusin dhe furnizuesin e gjithësisë, dhe paqja e tij qoftë me të dashurin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e dashur tim, ashabët e tij dhe me të gjithë ata besimtarë të cilët ndjekun rrugën e tij. Ja Allah, më sana atë që nuk di, më sana atë që na bën dobi dhe bëna dobi me atë që na mëson, si dhe bëna prej atyre të cilët i dëgjojnë thënjet e tua, e i pasojnë më të mirat në mesin e tyre dhe shtëna diturinë. Elusum Allahun e madhrum, Zotin e arshit madh, na bashkoj rreth imanit, përmendjes së Allah dhe Kur'anit. Dhe të nabaj fjallë të fundit në këtë botë fjallën La ilaha illa Allah, Muhammedun Rasulullah Si dhe lusë ma të nabashkej pastaj në një jetë lumëtur Në një jetë përjetëshme në gjennetin firdevs të sundu si gjithë fuqishëm
Vëllezërit xhamatit të nderuar, në dersën e kaluam folëm për mësimet, këshillat të cilat mund të nxjerrim nga lufta e Bedrit, nga një luftë shumë e madhe, lufta e parë në të cilën do thot Allahu dhul xhelal bëri që të triumfojnë muslimanët dhe Islami. E ne i përmendëm disa pika apo disa mësime nga ajo ndodhi, të cilat në realitet janë shumë të pakta, por nuk po dëshirojmë edhe njëherë thashë që të zgjerohemi tepër, por vetëm të marrim disa prej mësimeve elementare dhe ta kuptojmë jetën e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, dhe të mundohemi që ne pastaj në jetën tonë të përditshme të jemi prej atyre të cilët do të mundohemi ta pasojmë rrugën e tij. Me ato mundësi tona saktë kemi mundësi që të mundohemi vërtet ta pasojmë rrugën e tij dhe ta kemi atë shembull në jetën tonë të përditshme në të gjitha aspektet. Në të gjitha sjelljet e tij, e jo vetëm në disa aspekte, jo vetëm për shembull namaz apo në agjerim e kështu me radhë, por në të gjitha aspektet e jetës tij, sepse ai, siç na tha Allahu në Kur'an, është uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Ai është shembulli më i mirë për ata të cilët e dëshirojnë Allahun edhe botën e ardhme. Ata të cilët besojnë Allahun dhe në botën e ardhme. Ne jemi prej tyre. Ne jemi prej atyre të cilët po e dëshirojmë. Me që je vllai nderuar këtu në këtë xhamë, me që je në xhami, do thot je prej atyre të cilët kanë besuar Allahun dhe shpreson që do të desh para Allahut. Prandaj vllai nderuar do të mundohemi. Natyrisht për këtë lypet një përpjekje shumë e madhe. Edhe roli i këtyre xhamave që pimbajmë ne këto ligjëratat është që vetveten ta edukojmë, ta formojmë, që të njëjtën kohë domethënë të marrim mësim prej ajeteve të Kuranit, prej haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe prej do të thotë jetës të pejgamberit ton sallallahu alajhi wasallam. Po kthehemi te dersi i ardhshëm. Do të flasim vllajën dërum tash për një ndodhi gjithashtu shumë e madhe dhe të mundohem të nxjerrim disa prej ndodhive dhe mësimeve të kësaj ndodhie. Një vit pas luftës së Bedrit ka ndodhur gjithashtu një luftë tjetër. Unë ma herët e kom përmend se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, posaçërisht në periudhën medinase, në Medinë, krejt jeta e tij ka qenë luftë. Jo pse ai ka dëshiruar luftën, mirë po pse ka qenë imponuar për të, dhe të njëjtën kohë ka qenë i obliguar prej Allahut dhul xhelal që ta përhap fjalën e tij. Me ato kushtet që i kena përmend vllai ndërum. E mos vi dikush më na thon që feja islam është feja e luftës, e gjakderës e kështu me radhë, se asnjëherë Islami nuk e preferon luftën. Por edhe vetë, do me thonë, në periudhën e parë, atëherë kur është obligu lufta, ju këmë të reguhe në ajetin e parë, se thëtë Allahu dhul xhelal, udhina lil ladhina yuqatiluna bi annahum dhulimu. Ju është lejua lufta atyre të cilët janë luftu. E tha në ajetin tjetër më njerë që ka zbitur pas këtyre ajeteve, wa katilu fi sabilillahi, alladhina yuqatilunakum wa la tahtadu. Luftani në rrugën e Allahut kundër atyre që ju luftojnë dhe mos e teprani. Pra, nuk mujna me thonë, me marrë një ajet Kur'anit, lazëm të ndërum, si që veprojnë disa orientalista, ose si që veprojnë disa, do thëtë, muslimanë të cilët nuk e njohin dinin islam, apo disa krishterë, priftrinjit në veçanti, të cilët në akuzojnë se feja islam është fej luftës. Jo, mirë po rrethonat veçanta ta obligojnë, ti obligojnë edhe sjellët e veçanta, ne do të shohim se çka ka vepruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ai ka qenë i detyruar ta mbrojë dinin islam, ta mbrojë fen islam, ta mbrojë vendin e vet, ti mbrojë muslimanët bashkë me muslimanët dhe pastaj edhe del edhe në përhapjen e fesë islame, ta komunikoj shpallin e Allahut dhul xhelal. E me këtë nuk ka qenë veç pejgamberi i obliguar, Musa alayhis salam, Sulejmani alayhis salam, etj, këto pejgamberët kanë qenë të obliguar. E unë habitna me disa priftrin të cilët edhe vinë na thonë që Muhamedi ka qenë njeri i luftës. E Musa çka ka qenë? Musa pa ndërprerje ka qenë edhe në luftë. Sulejmani alayhis salam, i cili ka sundu tokën e kështu me radhë. Pra na jemi thirrur që ta përhapim fenë Allahut, por me ato konditat edhe kushtet të cilat na i ka caktuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Vllai ndërun para se me shkute lufta e Uhudit, edhe të mësimet prej luftës së Uhudit, e cila ka qenë një luftë në cilën kanë psu muslimanët disa. Edhe do t'i përmendim inshallah, ndoshta këtë xhumë nuk mund, por në xhumën e ardhmë, ardhshme arsyet sepse psu disa, edhe të marrim na mësim muslimanët e kohës sotit nga muslimanët e kohës së parë, nga gjeneratat e para. Mirë po pi përmendje si shpejt disa prej ndodhive që kanë ndodhur mes luftës së Bedrit dhe të Uhudit. Sepse mes këtyre dy luftrave ka pas një vit. Pas një viti ka ndodhur do të thotë lufta e Uhudit. Çështja e parë kur muslimanët fituan Bedër vllajën nderuam. Muslimanët fituan Bedër. E kemi përmend me një ushtri shumë të vogël, i ndihmoi Allahu dhul xhelal natë ushtrinë e pabesimtarëve mur pjesë edhe iblisi, i cili dështoi, i cili pa me laçet, të cilat janë duke zbritur prej qiellit ndihmën e muslimanëve, ju tha pabesimtarëve un jam tu pas ka ju nuk jeni duke pa. Inni ara ma la tarun. Un ja kam frikën Allahu dhul xhelal. Tha kështu iblisi, edhe iku, i lanë në fush betej. Ishte paraqit në formën e një personi, në formën e një person me emrin Suraka,
që e njëshin i dhujtarët e Mekës në pamjen e tina, sepse shejtanet kanë mundësi që të paraqiten në pamjet e ndryshme. Mirë po, ilaç që thojmë na në lëç. Kur e pa situatën, kur e pa pejgamberin sa Xhibrilin krahun e djathtë, Mikailin krahun e majtë, me laçi duke zbrit pe qiellet, ai pajke i dhujtarët nuk i pan, atëherë iku. Pra kur ndodhi kjo ndodhi, hynin i frikë madhe pa besimtar. Edhe në fiset e ndryshme të cilat ishin rreth Mekës, rreth Medinës e kështu me radhë, të cilat përgatitshin në luftën kundër muslimanëve. Pra muslimanët kanë qenë rrezik vllazën të ndërum. Edhe ishin gjithmonë përgatitje ushtarake me sahabët pejgamberit sa që ta mbrojë Islamin, ta mbrojë vatrën islame, ta mbrojë vatanin që thojmë ne. Kështu që pasoi ndodhia kur ndëgjuan për këtë ndodhi se ushtria islame me 315 vet fitoi kundër një ushtrie të armatosur me armatimin më të fortë atko, e të cilët ishin 1000 vet. Fillon që pak ta kenë frikën për musliman. Është një ndodhi shumë interesant që ndodhi mes Mekë, mes luftës e Bedrit dhe të Uhudit e përmendin historian. Dy i dhujtar, të cilët ma vonë të dy të pranun islamin, ka kalun islam ma vonë, se na dim që edhe Ebu Sufjani që ishte komandant, do me thoni i dhujtarve pas vrasis të Bugjelit, ishte udhëhesi i Mekës, e ka pranu islamin, shirimin e Mekës dhe ka qenë musliman i mirë pas taj. Është bërë musliman shumë i mirë, sepse ka pa të vërtetën. Umejr ibn Wahbi dhe Safwan ibn Umejr, këta dy persona ulen në Mekë edhe fillun me kujtu që ka ka ndodhë në Bedër. Fillun me kujtu ndodhin e Bedrit, na ka ndodhë kjo Gjakderi dhe na u kanë mytë shumë, Ebu Gjeli e kështu më radhë. Tha Umejr i vallaj mës me pasun e që i kam dë borqe, edhe fmit kisha shku tash me dine pa i kazu kërkunja kësha vra Muhammedin. Kënë me vra, kënë për dëshiron me vra. Na kemi përmend vlazën të ndërum që në histori përmendën ma tepër se 20 atentate kundër pejgamberit tonë sallallahu alajhi wasallam. Disa i kanë udhëhequr i dhujtarët e Mekës, disa i kanë udhëhequr jahudit në Medinë. Pra të Allah në Kur'an tha, le të gjidenë eshedden nasi adawetën li ledhina amenu ljehund, o ledhina eshreku. Do t'i gjeni, njërt, prerë, Allah përdet, armisht ma të mdhajnë dhe muslimane kundër muslimanve, jahudit edhe i dhujtarët. Armisht ma të mdhajnë kundër muslimanve, do t'a kemi, parimi Kur'anit, ajeti Kur'anit nuk leviz kur, malet kanë me leviz, toka ka me leviz, ajetet e Kur'anit nuk levizin. Pse? Se po fletë Allahu Dhul Gjelal, kriusi e jahudis, e i muslimanit, e amerikanit, e i gjermanit, e kriusi e gjithsis ketë aji që ka dorë shpirtat e gjdo gjaje. Aja është duke folë, këtu e në regula parime, na duhet t'i lezëm edhe t'i mësuj. E tha, vallaj, mësë mi pas të borë që edhe thmit kisha me shku. E tha, Safani, unë ta kry këtë punë, po biseduin në sekret, në shefsit madhe, tha, unë ta kry tha këtë punë, mësë mërzit, unë tha ka me kry këtë punë. Unë e tha ti marë përsi për fëmit, unë e ti kryu borë që të ketë, ishi pas, Safani ka qenë për njëzit pasur shumë. Edhe u betun, para qabës, Omeri tha nuk ka problem, unë dhe shkaj, e murë shpatën me veti, edhe shkaj në Medine. Medine kur shkaj, edhe pan sahabet arritin Medine e pan me shpatën dorë, me shpatën të editin që diçka ka. Edhe disa Omeri, Alia, radiallahu, në kështu më ratë të cilët, ishin rrëth pejga me samë, ju than shovet, të keni kujdes për këti personi, të keni kujdes se kjo diçka është duke mendu të keqe. Ishin ata larkë pams, sahabet e pejgamberi sasem. Edhe u afro afër pejgamberit sa zëmë, se pa pejgamberit sa më tha, Omer, afro afër, tha, për çka ke arë, çka ke lypë? Thot, ja, Rasul, jo, o Muhammed, jo, saj nuk e beseke që ishë pejgamber, tha, ka marë për disa rëbë të Bedrit, se të janë zanë luftën e Bedrit, tja pasurije t'i liroj me kështu me radhë. Tha, për shpata, qa për duhet? Tha, nëse ke arë për këte shpata, qa për duhet? Te din që na jem njëz besnik, na nuk i vrojmë njëzit të cilë kanë arë për pace, na nuk i vrojmë njëzit të cilë kanë arë me bisedu me neve, me diskutu, mi paracit, problemet e veta, qysh ka ndodhë ma vonë Ebu Sufjani, o që vetë ka ardhë me dine. Tha, pejgamberi sa më tha, ullë këtu Omer afër, e thiri afër, tha, mos i ullë tha te edhe Safvani afër Mekës, edhe kini bisedu, e i ke thonë ti Safvani ibn Umejës, që nëse i merë ti përsi për fëmijët e ti, edhe i merë përsi për borqet e tua, ti meraj, ti e vronë Muhammedin, atë vronë ty, a mos e kini bisedu këtë qashtje? Tha vallahi, tha dëshmoj se nuk ka zot përveç Allahut, dhe dëshmoj se ti je i dërguar i tij. Tha o Muhammed, nuk ka njeri që e ku murrejt më shumë se ty, nuk ka njeri që e du më shumë se ty çtash. Për një moment. Bereqeti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E pa, e ditja se kjo bisedë sekrete mes dy shokëve të besueshëm, që nuk ka mundësi askush në dynjë as në botë ta di këtë punë, por e lajmëroi pejgamberin për sekretin të cilën e kanë bisedu. E kjo s'kanë tregon vllazën të ndonë këtu në pej argumenteve të pejgamberllokut. Ani na kemi vllazën të ndërruar në historinë e pejgamberit ton, më tepër se 1000 mrekullina ndijore. Më tepër se 1000 mrekullin ndijore, këto mrekullin ndijore që kanë ndodhur pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E mos flasim për Kur'anin i cili është mrekulli e përhershme te ditën e gjykimit. Mos flasim për Kur'anin, a? Këto mrekullin ndijore. Kur kanë ndodhur ka fol ujë kon kon e pejgamberit, kanë ndodhur ka ardh devja ju kanë ku pejgamberit sallallahu alajhi wasallam para shokëve ti. Edhe i tha ti tregoj çka po thotë kjo devja, edhe i dul qysh ju tha kur shkon te Zoti i devës. Dhe i pronari i devës. Këto e në do më thonë dëdhi
të cilat tregojnë se vërtet na jemi pasus një pejgamberit madh, jemi pasus të vules të pejgamberit, jemi pasus të një njeriu shumë të madh, prandaj duhet krenojmë me këtë, duhet ta mësojmë jetën e tij, duhet ta pasojmë rrugën e tij vëllazën të ndarë. Kjo është një prej ndodhive. Edhe me këtë çka ndodhi me Omerin u kthye në Mekë, e pranoi Islamin, edhe filloi me thirrjen Islam. Safuani, ky Safuani shoku i tij, i thëjë lojtarëve të Mekës, pritni një lajm shumë interesant, do të na vijë shumë shpejt. Para se marrë Omeri pe i Medinës, ju thej këtë që do të ndodhë, ju thejshin qka do të ndodhë, thej këtë do të janin i krismen ma vonë. Do të janin i krismen, ma i mendoj këtë që këtë ashtë do të realizonat punën e vetë. Nuk pedin me kënë kam punë, nuk pedin që kam punë me një njëri që Allah dhul gjelani tha, ja e juhen nebiju, ja juhen rësullu, bellig ma unë zile i lejkë. O ti pejgamber, o ti i dërguar, komunikoj atë që ta kemi shpallën, mos u frigo, s'ku na sot lazën të ndërum, na vjen marrë me komuniku islamin, na vjen marrë me thirrën islam. Na vje marrë, mi thonë vetës musliman. Allah për ato ti pejgamber, komunikoj atë që ta kemi shpallë aty, mësë mërzit për këtë punë, mësë tëtë prej njëzë, mësë ki frikë, se na të mbrojna prej ty. Wallahu ja asimu kemi në nësë. E kur i ka zbit kjo ajet, pejgamberi ka marrë garancion. Pe kuna? Prej Allah të kryusit gjithësis. Më kur nuk ka pas frikë, e si ka thonë askujt, hajde rumpë. O ka një garantum. Omeri erdhë, por e pranoj islamin edhe filloj me thirë me ke vlazën të ndërum. Filloj me thirë në islam edhe shumë njerëz e pranun islamin për mes dorës të Omerit. Pra kjo është një prej mrekullive të pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Një prej ndodhive gjithashtu të madhe, të mëdhaja të cilat ndodhen ishte para, do të thon, luftës së Uhudit, ishte lufta kundër një fisë jahudit që fut të thirrur Benu Kainuka. Na kemi folën të kaluam për jahudit, e kemi përmend se kanë ardhur në Medinë, e kemi përmend rolin e tyre, se gjithmonë kanë qenë ata të cilët kanë i kanë shti fitilet nërmjet fisëve të ndryshme, i kanë lujtë rolin e munafikave, dëftyrshave, e kështu me radhë, këto tradhtia e përhershme, e kështu me radhë. Edhe pejgamberi sa në Medinë në realitet është sjellë me ta mënyrën më të bukur, se kështu na urdhëron Islami, vëllezër të nderuar. Islami na urdhëron që me qenë të drejtë ndaj të gjithëve. Edhe thanë Kur'an, la yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu, i'dilu. Asnjëherë fyrja ndonjë populli ndaj juve mos ju bën që mos jeni ju drejt. Bëhuni të drejtë. Sillni në mënyrë drejt ndaj të gjithëve. Na dim, jemi tu jetu një kohë vlazën të ndërum, kur jemi shumë të padrejt, kur popujt kanë deviju me devime shumë të mdoja, kur edhe ne muslimant nuk jemi të drejt, pretendojmë që jemi muslimani, themi vetës që jemi musliman, edhe e kështu me radhë, por ka në mesin tonë grupacionet të ndryshme, ka në mesin e muslimane sekte të ndryshme, ka sekte edhe grupe të cilat kanë dalë prej islamit edhe thirën amet islamit. Sikur shumë tarikatet dervishve të cilat punë i reklamojnë për televizione, kinë se kjo është islami, pastaj marrin pjesë aty edhe këfori, edhe ata udhëhecat edhe ngritin punën e tyne, se këtu nuk po vinë gjëma. Etjera, etjera, do të thonë, duhet kemi kujdes vëllezër të ndonë. Duhet të ruhemi prej teprimit në islam, prej gjanave të prume, ekstremizmave, edhe duhet të ruhemi prej gjanave të mangësume. Disa e teprojnë, dojnë mu bo ma të meqë, ma musliman se pejgamberi sallallosen. Kurse disa të tjerë thonë kjo s'është kurgjë, kjo s'është kurgjë, kjo s'është kurgjë, edhe jetë dini sa namazin, ne herë më falë s'është problem, mi gjumon, ni bajram, ni Ramazan, edhe u krymë abeti, qa me dini kurgjës, su kënë kohën bashkohore. Disa po vinë për atë projnë, disa na kanë lonë mongut islam. Bën me kohë musliman edhe pa namaz, bën me kohë musliman edhe pa kuran, bën me kohë musliman e kështu me radhë, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Pra dhe i duhet kemi kujdes për këtyre dy qashtive. E vlajnë dërum, këta jahudit kanë lujtë role shumë të këqija. Edhe ndodhi një ndodhi shumë e madhe në këtë periudhë që pejgamberi sa mu detyrua me luftu kundër. Çka ndodhi? E kanë pas jahudit tregtar, gjithmonë tregtarë. Sot e kësaj dite me kamatë me këto janë të njohur. Shkoi një muslimane në tregun e jahudive. Hyri në tregun e jahudive, edhe jahudit në përqeshje, të mundu. Kishin marrveshje me pejgamberin edhe me sahabët që nuk do të afyjnë njëri tjetrin, do të ruajnë besë marrveshjet e kështu me radhë. Kan po marrveshje me pejgamberin ton sallallahu alajhi. Edhe një famë shkoi në tregun e tyre me bletë diçka, një prej jahudive u quajë dhe ja lidhi shamin e saj për një dyrek aty, për një baskia, që më thona. Edhe atëherë kur dashni mu ngrit kjo vajza, ju zbulu. Avreti sa ju zbulun flokët e kështu me radhë. Natyrisht këtë kohë muslimanët s'pe kanë gale, përshini muslimanët tona se kanë këtë problem. Kurse muslimanët e para kur ka zbrit ajeti për hijabin, po atë vallahi nuk kum pa gra Aisha radhiyallahu anha. Po nuk kum pa gra më të shpejta se gratë e ansarëve të Medinës. Po sa ka zbrit ajeti Kur'anit për mbulesën, më një herë janë shkuar mbulur. Më një herë kanë qitë çarshafat mbi kokat e tyre. Mirë po gratë tona sa çuçi kemi? Çuçi kemi? Vallahi billahi iblisi marrohet prej tyne. Iblisi po marron. Edhe na se kemi gale, nuk po mërzitëm. E di që disa pak mërzitën, po do të vllazën të ndërum, do të kemi kujdes këtë punë. Do t'i këshillojmë, t'i thrasim. Nuk është kjo as traditë shqiptare, as fetare, as kurgjë. Kjo është nuk na takon neve popullit shqiptar si takon kësjellë. Mos të imitojmë pa besimtarët e përëndimin ato sjellet e tyre të këqija,
ti marrëm gjonat e mira, ti marrëm gjonat e tyre e mira pe tyre, jo, jo ti marrëm dëtsinat të cilat e dim që neve nuk në atakojnë, besa asa tyre nuk ju takojnë, asa tyre nuk ju atakojnë, por e vepojnë. Ndodhi kjo ndodhi edhe atë një musliman i cili ishte, do më thonë musliman i fort në atë ko, e pa këtë ndodhi dhe u që e vrajti jahudin. E vrajti këtë jahudin, edhe u që jahudia e vrajti musliman. Edhe erdhë lajmit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për këtë ndodhi, edhe do më thonë kjo u konsideroi kështu sikur prishje e besës, e marrëveshjes me pejgamberin son. Kështu që Muhamedi sa më njëherë përgatiti ushtrinë edhe ju drejtuë, do më thonë fisit Benu Kainuka, këta ishin kishin kala të mëdha. Ustrehun më njëherë kala dhe i rrethoi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam 15 ditë. Nuk dëshireshin me zbrit, do thotë në ujdinë pe marrëveshjes son, u strehun atë derisa përfundimisht u pajtun që dalin prej Medinës. Kështu që pejgamberi i liroj edhe dolën këti i largoj prej Medinës, njerë kanë shku në Hajber, pastaj transmetohet që kanë mrin tokat e Shamit. Do të thonë tokat e Shamit, Sirisë, Jordanit, në këtë kohë ishin nën perandorinë romake. Sepse na pedim që Islami në atë kohë ishte Medinja, edhe disa muslimanë të mshef të cilët jetonin në Mekë. Nuk ka pas më tepër, Medinja ka qenë Islami, një qytet musliman, shtet, qytet thuaj çka dush, e kështu me radhë. Pra i largoj pejgamberin son pasi që e shkenën këtë marrëveshje prej Medinës. Për ndodhive që gjithashtu ka ndodhë në këtë periud është edhe vrasja e kohë e një udhëhecit të qifutve, i cili ishte, do më thonë, prej qifutve shumë të këqij, armik i madhë pejgamberis osën. A i vazhdimisht bëjke intriga, mashtri, me tradhtia kunder pejgamberis osën. Shtu që një diti të bëj pejgamberis osën sahabët, edhe ju tha, a ka dikush që ma bjen kohën e Ka'b ibn el-Ashrefit, Ka'b ibn el-Ashref, ka posa e më kjo jahudia. Edhe qënë disa sahabi thanë, na ja Rasulallah, na ta bim atë, e krym këtë punë. Mesin e tyre, një sahabi njohëtër me emrin Muhammed ibn Mesleme, sahabi njohëtër, i cili ka qenë luftëtari madhë, tha unë ja Rasulallah ta bim kokën e ti, mëski gale. A ke urdhru ti? Urdhë një të është i drejtë, naturisht kunder kujtë, kunder një armiku. Kjo veprim nuk dënohet me asnjë ligj që është ligj normal. As me gjyqin e Hagës, as me kurfar gjyqit dynjas nuk dënohet, sepse kemi të bëjmë me një njerëz që ka pas marrveshje e ka shkel marrveshje ditë e natë. E ka luftuar kundër atij që ka bën marrveshje me të që domethën mos ta tradhtoj. Edhe kështu që Muhamedi ibn Mesleme shkoi në kalon e tij, edhe nuk e dinte ai se për çfarë qëllimi ka ardhur derisa e mashtroi dal ngadalë se lufta është mashtrim vllazën të ndërum. Në luftë lejohet edhe rrena. Pejgamberi sa me ka leju rënë në luftë, derisa e mashtroi dal ngadalë të rjeki prej kalas, edhe e mbyti, e vrojti, edhe iku arriti me ik, edhe ja pruni kokën e tij pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe ja citi përpara ata që ky është Ka'b ibn el-Ashrefi, tradhtori, armiku, ai i cili i ka shkel të gjitha marrëveshjet, ai i cili ta ka dhënë besën që nuk do të bëjnë intriga mashtrime, ai i cili bashkëpunoi me lojtarët e Mekës për luftën kundër muslimanëve. Pra këto ishin disa prej ndodhive vllazën të ndërum, të cilat ndodhen mes luftës së Bedrit dhe të Uhudit. Na inshallah taala do të vazhdojmë në ditët e ardhme, do të thotë mësimet inshallah taala nga lufta e Uhudit që është një ndodhi shumë e madhe. Elusim Allahun dhul xhelal të drejtoj të humrit tonë, të shërisë murit tonë, na drejtoj neve në veçantë rrugën e drejtë. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله
آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا ربنا وَاتَّبَعْنَا الرَّسُولَ فَاكْتُبْنَا وَاتَّبَعْنَا الرَّسُولَ فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ. ومكروا ومكر الله ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. متوفيك ورافعك إلي ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة و
وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. يا الله بنا نيفن قاتا تسلت لزويم قرآن نستوديوم ده براكتيكويم نيت نتويرة. يا الله بنا نيف قرآن ندنيا ششروس نوار لذاتوس نديت نكيامت ندرميتسوس نأورا نسيرات دريت ذا درقانا نجنة من درميتسي من قرآن مظلوم. يا الله بنا نيف قرآن أرغمنت فرني اما سبات أرغمنت كندر نيف فالا جناه تون ات وغلات مضا اتو تسلاتي كيمي بر مدين تون ذا اتو تسلاتي كيمي بر بادين تون ذا اتو تسلاتي دين ما مي سسانا مرحمه تان. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم علمنا ما جهلنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. افعل اندرهم مدرهم الله كريوس سندوس فنزوس جسيس ذا باشاتي شوفت متى داشر انتون محمد صلى الله عليه وسلم ما فامينا داشر تي مع صحبتتي ذا متى جثتا بسمتار تسلن ديكن روغنتي. يا الله مسنا تشنو قدي مسنا تشنا بندو بي ذا بنا دو بي معتشنا مسنس ذا بنا برياتورة تسلتي ذا جوين ثنية تتوا اي باسوين متى ميرات نميسن تورة ذا شتنا دي تورين. ألو اسم الله نماذنوم زوتنا عرشت ماذنا باشكي رث ايمانت برمان ديسا الله ذا قرآنت ذا تنابي فيال تفوندت نكتبوت فيال لا إله إلا الله محمد رسول الله سيدا ألو اسم عتتنا باشكي باستاي نني ييت اللومتور në një jetë të përjetëshme në gjennetin firdevës të sundusi i gjithë fuqishëm. Vëlezër dhe gjemati të ndëruar, jemi duke folur për njeriun më të mirë, për pejgamberin e fundit Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, për ate të cilin Allahu i madhruar e dërgaj khatemul enbijai wal murselin si vull të gjithë pejgamberve. Edhe pa besimin e te nuk ka rrugë dalje tek Allahu Dhul Gjelal dhe nuk shihet as gjennetin. Në ligjëratën e kalume i përmendum disa prej ndodhive të cilat ndodhen mes luftës e Bedrit dhe luftës e Uhudit, e cila ishte një periudhë një vjeçare. Sot do t'i përmendim mësimet kryesore nga lufta e Uhudit, e cila është lufta e dytë e madhe e cila ndodhi mes muslimanve edhe mes idhujtarve të Mekës, e cila ndodhi si hakmarrje e idhujtarëve të Mekës ndaj muslimanëve për fitoren e tyre të madhe të cilën e patën në luftën e Bedrit. Prandaj unë do t'i përmend si shpejt vetëm ndodhit kryesore që pastaj të ndalna pak në mësimet e kësaj lufte, sepse kjo luftë vëllazën të ndërum në historinë islame, në jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, neve muslimanëve bashkohor na jep mësime shumë të mëdha. E thash se edhe prezentimi jetës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në këto derse tona është për qëllim që na të mundohemi të marrim mësimet nga jeta e tij. Përndryshe nuk po përqendrohem vetëm në përmendjen e ndodhive, por që na të nxjerrim mësim nga ato dhe të shohim se ku jemi dhe ku duhet të qenë, ku kanë qenë ata dhe ku jemi ne. Shkaktar i luftës së Bedrit ishte karavani i cili iku, arriti me ik. Pastaj u takuan muslimanët në Bedër dhe fituan, triumfuan. Mirë po idhujtarët e Mekës këtë karavan i cili shpëtoi pej dorës së muslimanëve e lanë për përgatitjen e luftës së ardhshme. Pra vllajë nderuam, idhujtarët shpenzojnë shumë, dhojnë shumë, veprojnë shumë për dinin e tyre, për fenë e tyre, për luftën kundër Islamit dhe muslimanëve. Na çka po bojnë për dinin Islam?
Shumë herë pyetemi dhe themi, pse muslimanët nuk janë të parë, pse muslimanët nuk kanë triumfu, pse muslimanët nuk janë më të mirë të kështu me radhë, mirë po pak veprojna për islam, pak veprojna për dinin islam. Për shembull vllazën të ndrum, pe marrëm si shembull Kosovën. As 10% nuk mrin dhënia antarësisë në Prishtinë. As 10% ky popull nuk e jep antarësinë. Antarësia nuk është prej obligimeve fetare kuranore kështu me radhë, por është prej rregullave të cilat i ka bërë bashkësia islame që ti mundi që je musliman. Pra muslimani që një vetën që është musliman e jep që të antarësi 2 euro në vit për një person. Edhe nëse nuk ki, e që ashtë fukara nuk je obligum absolutikisht. Por nuk e jepin pasanikat më të mdhaj. Fukaraja e dhojnë pasanikat më kanë. Pra kje të regon gjendin ku mos të flasëm për zeqatin, për shpenzimet, për sadakën, për punë të tjera që duhet të i bojnë për dinin islam. A kemi, kemi. Rana që thëtë s'kemi, kemi. Po shqit që kemi. Për dynja po kemi, po për din nuk kemi. Vlojnë dërun, pra i dhujtarët e lanë, edhe i pregaditën edhe shumë ma tepër, edhe fillon me inicu dhe tjerë që t'ju bashkan gjitën e këtë lu. Unisht do me thonë një ushtri e madhe cila u formu prej 3.000 ushtarëve, 3.000 ushtarëve, për luft me pejgamberi sasëm. Pejgamberi sasëm në Medine, jërë lojme për mes migjës ti Abbasit. Abbasi radiallahu anhu, ishte migja i pejgamberi sasëm meke. Mirë po, si mas historianve kë, ka qenë një musliman im sheft. Nuk e ka tregu islamin e ti haptazi, mirë po e ka mbajt më shehurazi. Shtu që përsa u pregaditin i dhujtarët e mekes me këtë ushtrit madhe, e dërgëj një letër të më sheft, ja dërgëj pejgamberit. Më njëherë, djali të vllaut të ti. Edhe i tha që i dhujtarët janë pregadit me një ushtrit madhe, kështu që ta kesh parasysh. Pejgamberi sa me pa një andër shumë të rëndësishme, para se të fillojnë, do të thotë para se të afrohen pa besimtar. E pa andrën në këtë mënyrë, i pa disa lop që janë duke u prej, disa lop po prehen. Pastaj pa se maja e shpat e shtizës e ti, u thyje, ju thyje. Edhe pa andër që ai e futi dorën në një mburoj shumë të fort, e futi dorën e ti. Edhe kur zgju pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja u tregoi këtë ëndër shokëve të tij. Mirë, po jemi duke folur vëllazën të ndërun për ëndrat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nuk jemi të folur për ëndrat e Hasanit e Hyseinit e atij tjetër e këtij tjetrit. Ëndrat e pejgamberëve edhe ëndrat e pejgamberit ton kanë qenë vahje, shpallje. Prandaj kanë pas koment të thellë. Edhe ani Rasulullah çka e të komentu, sa sa i përket lëvëve të cilat janë prej janë shokët e mi të cilët do të vriten. Disa prej shokëve të mi. Tha po thyrja e majës së shtizës, tha një prej familjes time, shumë i afërt, që unë e du shumë, do të vritet, shehet do të bjen. Tha po tjetër, tha sa i përket dorës që e futen në buroj, tha ajo është ta Medinja në cilën do të strehojmë dhe do të shpëtojmë prej armikut. Pra, pejgamberi sa me kish parasysh, do dhinë që është do të ndodhë. U afru një dhujtarët e Mekës dhe të Medinja, mirë po para se me arrit pejgamberi sa i të bëj shokteve, në diskutim. Gjithmonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse ka qenë pejgamber, por derisa nuk ka pas ajet Kur'anit, fjalët e Allahut, o Muhammed, veproj këtë, ai ka diskutuar me shokët e vet. Nuk ka qenë diktator. Njëri i thjesht, ka jetuar jetë thjesht, jetë varfrit, edhe ka zgjedh varfrin edhe pejgamber Allahun, siç e kemi përmend më herët kur i tha Allahu xhelal, o Muhammed, apo dëshiron me qenë mbreti i dynjas edhe pejgamber? Tha jo, po dëshiron me qenë fukara, edhe një ditë me hangër, një ditë me nejt unë. Pra atë thot Hazreti Aisha radiallahu anha, kanë kaluën shtëpin tonë një hanë, hana e dytë, hana e tretë, tre mujtë ditë, nuk është dhe zjarë në shtëpin tonë. E nësë të të thëmë jemi fukara, vallaj nuk jemi ma fukara se pejgamberi, sëmë, saj përket kësaj anës, fizike. Po jemi fukara në zemra tona, në shpirëta tonë janë a fukara, se na kemi ma shë Allah, na ka dhonë Allah pasuri e vereqet sa dush, po nuk jemi falenderus. Nuk dina me shfrytzu, nuk dina ku duhet me qu, qysh duhet me shpenzu. E në ditën e kiametit kemu pyt, edhe për këte, në mesin e katër pyetjeve kryesore, pasurin ka e morë e ku e qove. Ka e morë edhe ku e dërgove. Pra erë këtu, pejgamberi sa më diskutoj me ta, edhe ishte mendimi pejgamberi sallallosëm që ti presin Medine, në qytet. Një ndihmu edhe gratë, edhe fëmija me gure, me se diçka kur të hynë, ushtria me kanë ma të pregaditur në këtë mënyrë. Sepse banorët e Medinës këtë kohë vllazën të ndërum nuk kanë shumë llogarit, më shumë se rreth 1000 banor. Shumë pak, qytet i vogël. Mirë, po shumica sahabëve, të cilët ishin me ndjenja të forta islame, trima të mëdhej, s'u frikëshin askujt përveç Allahut, ja Rasulullah, do t'i dalin përpara. Edhe mendimi i shumicës ishte që me dal. Mirë, po një prej munafikëve kryesorë ishte mendimit me pejgamberin që menajt me Medinë. Edhe atër pejgamberi sa më shumica,
mir po i hidhrum, i pikllum pejgamberin, që nuk e ndëgjon mendimin e tij, sepse kjo pejgamber nuk mund të qenë mendimi i tyre më i mirë se sa mendimi i pejgamberin. Kret bota mu të bu me një mendim, e pejgamberi sa mu veçu me një mendim tjetër anon, mendimi i tij është më i saktë se sa i kët njerëzimit. Kur është fjala kur flet me vahi ose me inspirim prej Allahut xhel xelal. Edhe veshi pejgamberin mburojnë e tij, e mor shpatën e tij, e veshi do thot atë kapelen ushtarake, edhe u pregatit. Sahabët i ran pishman, i than ja Rasulullah, po kthej mendimin. Sa nuk i takon pejgamberit pasi ta vesh mburojnë e tij, edhe të merr shpatën e tij mu kthy mbrapa. Derisa Allah të cakton çfarë do të bëhet mes neve dhe mes armikut. Edhe dolën u derisa u takun, e fali xhuman pejgamberin sa pas xhumas, do thot mas i kindis si transmetohet në disa transmetime, unes me 1000 ushtar. Dolën te kodra e Hudit. Haxhit e din kush është kodra e Hudit, një kodër e madhe afër Medinës, edhe gjatë rrugës Abdullah ibn Ubej Seluli, ky munafiku, u nda pe ushtrisë muslimane. Tha Muhamedi nuk na ndëgjoj, edhe këta shokët e tij nuk e ndëgjun, edhe e bonin një përçarje mes muslimanëve. Domethënë ndodhi përçarja e parë. Kështu që me 300 vet, të cilët ishin të njohur me një fakt, me dyftërsi, të cilët nuk ishin besimtarë të mirë, u ndan prej ushtrisë muslimane dhe mbet ushtria me 700 vet. Erdhën te Uhudi, i caktoi pejgamberin vendet, edhe u tha muslimanëve, tha qore, i caktoi 50 gjujtë me shigjeta. E pa ushtrinë e dhujtarëve 3000 vet, pejgamberi sa me ushtrinë muslimane këtu me 700 vet. I tha, ju rrinin këtë vend, këtë kodër. Një kodër e vogël afër kodrës së Uhudit. Uhudi një kodër shumë e madhe, kurse kjo një kodër shumë e vogël. E tha, qëndronin këtë vend, edhe nëse jesheni shpendët, tu na hangër mishin, mos e lëshoni këtë vend. Pse? Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ka qenë si pejgamber e na mendojmë se ai ka falë vetë namaz, ka qenë edhe komandant, strateg i madh. Edhe pa Khalid ibn al-Walidin, i cili ishte ende i dhujtar, me disa kalorës që ishte veçu prej ushtrisë i dhujtarve, edhe e shikoj ke strateg i madh, Khalid ibn al-Walidi, nuk e ka humbur asnjë luftë, asnjë jahiliet, asnjë islam. Sipas luftës të Uhudit e ka pranuar Islamin Khalidi, por nuk e ka humbur asnjë betejë. 100 betejë ai ka zhvilluar. Është muslimani i parë i cili ka udhëheqë betejën kundër romakëve. Perandorisë romake. Edhe e pa pejgamberin son gjendjen e tij, situatën e tij, ju tha këtyre çndroni runa shpinën tonë, sepse Khalidi mundet mos sjell me ardhmë rrapa dhe me na befasu pa pritë pa kujtu. Tha dhe nëse isheni shpendët, tu na hangër mishin tonë, edhe nëse pësojmë të sfat, ju më sërshëni këta. Edhe u takun dy ushtrit vllazë ndërun. Natyrisht para se me fillu betejë Ebu Sufjani u mundu me bë përçare mes muslimanëve, sikur që kanë shprehi pa besimtar gjithmonë. Edhe kanë arritme na përça, na kanë bërë që thojmë na pikë 5. E bota islame ku është Allah ndërun? Në çka është bota islame sot? Shikoj pak botën islame dhe këshire ku jemi na muslimat. Jo ma, nuk përshujem botën islame. Se kjo botë e gjanë shumë. 1050 shtete, për këshire popullën shqiptar. Ku jemi na? Ku është realiteti jo? Na mujna mi abo qefin vetës. Mi përsa, ku jenë zemrat tona? Janë ata të cilët Allah shpërblet, ata të cilët thrasin e luftojnë e punojnë për bashkimin e këtij popull dhe kemi obligim të gjithë. Mirë, por realiteti është i kundërt. Kosovarin nuk e do Shqipërisë, e Shqipërisë nuk e do Kosovarin, Maqedonia etj. Kemi domethënë dallime shumë të mëdha, esenciale. Edhe ndoshta e fyjmë njëri tjetrin, e shohim njëri tjetrin, jemi një popull me një gjak, edhe shumica muslimane kemi edhe krishterë, nuk ka problem. Ani ata të mbajnë fenë tyre. Po le të punojnë për interesin e këtij populli. Edhe muslimani, edhe katoliku, edhe ortodoksi, edhe ata të cilët kanë marrë fetë ria, secili le të punon për interesin e përgjithshëm të këtij populli. E jo për me coptue e për me pru ide tjera, sikur tash për shemb gjuha shqipe, vllai ndërum në Shqipëri, shkon në Shqipëri, kanë futë edhe këtu te na, lloj fjalë që janë gjuha shqipe. I kanë marrë prej italishtes, prej gjermanishtes, prej latinishtes, prej se diçka, e kanë përzi gjuhën tonë, edhe tash ti kur të ngresh plaku i shkret, kur nalet para televizorit, me ngu lajmet, me vetë qa morë është vallaj, thotë diçka, të folë e shushtu diçka për diçka, për s'përdi qa tha. Nuk e din, se i kanë fut fjallë të huja, dojnë me na, edhe gjuhën me na përzije, se ku na betare tona, na vlazën të nëru, na betare tona, na musliman jemi, këtu musliman, e na betare Marku, ai Pietri, e Petri se diçka, a jemi 99% musliman. Dikush këto pipishtin? Dikush po dëmë na ndërru edhe emnat, edhe identitetin ton. E do të mos gjuhë vlaj ndërru. E pejgamberi sa mi porositi vlaj ndërru, po këthejmë atje, ju tha mos e lëshoni këtë vend, edhe nëse ishin i shpendet të na. Mirë po, në përleshin e parë, e tha me Ebu Sufjani mundu me boni përqarit. Edhe ju tha ensarve, banorëve të Medinës, na nuk kemi pun me juve. Lena neve edhe akrabat ton. Kush ishin akrabat e Ebu Sufjanit? Ishin pejgamberi Asam, Omeri, Ebu Bekri, Osmani, Aliu, edhe të gjithë sahabët të cilët kishin ardhur prej Mekës, emigrant,
të cilëve u kishin marrë pasurinë, kishin vrarë shokët e tyre kështu me radhë. Tha lënë atë neve me ta. Ju tha ensarve, mirë pa ensar, çysh me lan? E ka depërtuar imanin zemrat e tyre. I than Bedër, çai than pejgamberi se vallahu Muhammed, vazhdoje rrugën, se vallahu, sikur ti të hesh me neve në këtë deti, detin e kush na do të kalojmë me ty? Nuk do të thojmë na çysh i than Beni Israil të Musës. O Musa, shko ti edhe Zoti jote dhe luftani, e kur të çlironi tokën e shajt Palestinën, na vina mas juve. E tash jehudive ju ka rënë mas 3000 vjetë që kjo ka kon toka ju. E tash duhet me larguni popull krejt prej atij vendi për mu vendos ata në vend aty. A mas 3000 4000 vjetë ju ka rënë. Por nuk arritën domethënë me po këtë përçarje ndodhi lufta vllazën. Për leshin e parë fituan musliman, sepse ishin të mbështetur në Allahun dhe Xhelal. Jo në ato pregaditet, muslimant kur nuk kanë fitu, as kur nuk kanë me fitu pse kanë armatim shumë, pse kanë numër të ushtarve shumë, jo. Këto e në pej regullat, po, Allah në Kur'an tha, wa iddu lahum mas tata'tu min kuwwa. Pregadit në sot keni mundësi me fuqi, me forcë, do të mu pregadit. Edhe ne vllazën të ndërum, këtë ushtrinë që e kemi, e keni vrenë, do shtë adhone, bëj do shpesh. Na kemi nevoj për ushtri, edhe Allah në dihmovë, forcovë, të drejtovë. E çfarë do ushtri që është, ma mirë është me qenë një popull që ka një ushtri, se me egzitu pa ushtri. Nëse nuk e di që shvinë situata, që shvinë, duhet me pas vetë vetën ti me mbrojt. Shpinë tane me mbrojt, jo marë me ta mbrojt këshia, ku e dija vjen me të një mu këshia së dvjetë? Prandaj, forcon kam të tua. E na kemi nevoj vlazën të ndërum, mu forcu na vetë. Mu botë zëtë vetit, jo me pri tjerë të më na forcuë. Ata që na ndimojnë, Allah i shpërblit. Allah ju ndimojnë edhe që na ndimojnë me sinceritet. Kush do qofshin ata? Mirë po, jo me interesa tjera. Jo me qëllime tjera, që ju peshini ta standardet e kështu mëra. Disa shtete për disa hetë pranojnë. Peo pranojnë pavarësinë. Çka bën me neve 5 vjet shkon? Më thon diçka ashtu përgatit këtë popull. Allahu mëstan. Në përleshin e parë fitun musliman, mirë po kur këta gjujtësit e pon këtë situatë, e harrun fjalën e pejgamberit. E sa herë që na i harrojmë fjalët e Allahut, e sa herë që na i harrojmë fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do të dështojmë. Pse kanë dështuar muslimanët kohën bashkëkohore? Për çka? Pse muslimanët janë të prapa mbetur? Sepse e lanë fjallën Allahut pas shpines. Që tu është arsye? Nuk ka të të arsye, as filozofi, thjesht. Pse muslimanët janë këtë shkallë? Sepse kemi lanë fjallën Allahut edhe fjallën e pejgamberit pas shpines. Edhe na muslimanët të vlazën të ndrumë. Edhe na që i falën 5 vaktet. Se në ditë e natë jam të përmenë, për dhamë, nuk është muslimanë veç mi falë 5 vaktet. Se na poshonë më dhasit të cilët pi falin 5 vaktet e pi bujnë të natë zezat masane. Ati nuk i thuhet musliman. Ati nuk i thuhet që pi bujnë kabul namazi. Nëse namazit të cilën je duke fal, nuk largon prej këqijave, edhe nuk thën ka rrugë e marr, ti je vetë duke u largu prej Allahut madhëm. E na po shoh madhasi musliman. Namaz po në realitet Allah nuk është ja bu ka bën namazin. Se nuk janë duke ditë vlerën e namazit, edhe nuk janë duke bëu atë namaz çu duhet, edhe ai namaz nuk është tani, do thotë nuk është përmirësues i jetës tina. Allah në Kur'an tha inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, vërtet namazi largon prej gjona imoralitetit, punëve të këqija dhe të rrejtura. Zbriten këta muslimanët për plaçkat, mi marë plaçkat, mi të buë plaçkat e kësoj dynjaje. Lakmun dynja. Që shtë Allah në Kur'an, min kum men juridu dynja, wa min kum men juridu l'akhre. Ka për juve që e dojnë dynjan. Ata e tash në këtë kojën shumë. Dhe ka për juve që e dojnë ahiretin. Kjo zbriti për luftën e Uhudit, kjo ajet. Mi po vazhdojnë të e nditën e kiametit. Dikush i ka dhonë për parësi dynjas. E tash këtë kohë 99% i kemi dhonë për parësi dynjas. Edhe shfrytëzohet feja e dini për interesat e dynjas. Mos të flasim për gjona tjera. Halid ibn al-Walid e pa situatën, edhe ndodhi ajo që pejgamberi sa sëmë e pa para se me ndodhë. Edhe ju erë për mrapa shpinës, edhe vrajtit, u vran shumë musliman. Rëth 70 musliman janë vran. I nxanin befasi. Vetëm 10 vetë nuk e lëshun kodrën. 10 persona nuk e lëshun. Komandanti që kështë taktu pejgamberi sa, ju tha, dini që na ka thonë pejgamberi sallallosen. Mos e lëshoni këtë vend edhe nëse shpendet na hanë mishin e trupit. Mirë po 40 vetë lëshun 10 metën. E thyn urdhën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E Allah në Kur'an thotë ata të cilët nuk e respektojnë pejgamberin, për ta është xhehenemi. Edhe ata do të kenë fatkesi në këtë dynjë edhe në ahiret. E fatkesia muslimanëve edhe një herë po them, është që kemi lënë urdhat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në këtë betejë vllajë ndërum u plagos edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, u plagos. I thej dy dhëmt e parë, edhe i hyni, do të thotë kapela e tij. I hynin në nofëllat e ti, dhe disa një sahabi e nëzirë me dhëmë të ti, nëzirë pej nofëllës pejgamberin. Pra që kjo është ka në mësën, që pejgamberin e sonë vlazën të ndërum, është sprovu, edhe është prej njëzë që është sprovu, mas shumëti. Nëse ajo sprovu, ati po pretë mësë sprovua? Hoxhëllar, djetar, thirë sa të islam, muslimant, dhëtë në sprovën Allah dhe gjelar.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. أما ندوت يوم شكون ما هي الجنة شكا سيني نوكا با شكا فيش نوكا ندجوا شكا زامرا نيريو نوكا كا بارا مندو با وسبروفوا با اكسير با ديت الله سي كوش ين بريوفة چه دوت لفتوين اذا كوش ين دوريمتار اذا كوش ين دفتيرشا يا دوت ناچت الله نسبروفا جنة يوشت اشتريت لاندروم نوكا شتيليت بانده الله كم سبروفو نا يم سبروف اذا الله سبروفان بسيمتار مات ني مات ايبر كيمي پیغمبر چه يوشت پري Kemi pejgamber që kanë prej audit me sharr. Pejgamber e Allahut. Pra njerëzit do të kalojnë sprova. Në shembullin e pejgamberit na kem do thotë shembull më të mirë se na do të sprovohemi vllajtëm. Ndodhi kjo që ndodhi vran shahid u vran në këtë luftë vrada Hamza radiallahu anhu, shahidi do të thonë sejidu shuhada, për çfarë tha pejgamberi është zotëria i kret shahid venditën e Kiametit. Hamza, zoti trim i madh, azgan i madh, 70 vjet i vorrosi pejgamberin te kodra Uhudit. Pa i pastruhe, por me teshat e tyre se shehidave nuk jo hjeken robat edhe nuk pastruhen edhe vorrosen ato vende ku kanë vdekur. Ku kanë, dhe më thonë, kanë rrë shehid, se ata, Allahu për ta na thanë Kur'an, nuk janë të vdekur. Shehidi nuk e një vdekin përves se qyshe ndim na pickimin. Ma shumë ka dhimbi a i cili vdes në shtratin e ti se sa shehidin beteja edhe në lufta. E vorrosi pejgamberi a.s. aty dhe kjo luftë apo kjo ndodhje e cila ndodhi në kohën e pejgamberit sa është një ndodhje shumë e rëndësishme, të cilën na duhet ta lexojmë, e ta studiojmë, e ta kuptojmë, e të marrim sim prej saj vllazën të nderuar. Peshëni koha shumë e ngushtë, unë mundova vetëm diçka të them, por ndryshe këto mësime nga jeta e pejgamberit janë det i gjon. Unë po mundona më shkurtu me përmend disa çështje, mos mendoni se thash shumë pak, ajo që ka mbet është sa sheh syni. Por vllai nderuar para se ta përfundoj këtë ligjërat, keni durim të ndëgjoni vetëm një shënim i cili ka ndodhur për shahidët e Uhudit në kohën bashkohore. Thotë kështu: dëshmitarët e gjallë e shohin trupin e Hamzës radiallahu anhu pas 1400 vjetëve. Trupin e Hamzës, e keni pa shahidjit e kanë pa kur shkojnë në Uhud vizitohet vorri Hamzës edhe shahidave tjerë që janë ato të vorrosur. Falëndrimi i takon vetëm Allahut të Gjithësisë, salati dhe selami për të dërguarin e tij i cili u dërgua mëshirë për gjithë njerëzimin. Doktor Tariq Suvejdani është gjallë ende, ky doktor i njoftën. Ka emisione, dhe më thonë, është djetar i madhë. Tregon në një prej emisioneve të ti dëshmin e Sheikh Mahmud Sawafit, kë ka vdek, ka qenë një djetar, edhe unë e kam njoft edhe këte, në gjarin e madhe të rivarrimit të disa sahabeve, të nderuar të Muhammed s.a.s. të cilë të ranë shahid në luftën e Uhudit. Si dhe se i kam pa të gjithë ata sahabë, radiallahu anhum, pas më shumë se 1400 viteve, as pak të prishur, trupat e tyre. Kjo është dëshmi e hadithit të pejgamberit sa sam ku thuhet se toka nuk i han trupat e shehidëve. Po saqërisht e përmend faktin se me këtë rast e pa dhe trupin e Hamzës radiallahu anhu në atë gjendje si ka ra dëshmor. Trup madh, me hund të dhe vesh të prem, barkun e shqyr, si dhe tregon se e kanë lëviz trupin edhe ka dal gjak të cilët i ka ardh era misk parfim. Kjo ngjarje ndodhi me rastin e rreshjeve të mëdha të shiut që ndodhin kohëve të fundit në Medinë. Kjo ka ndodhur jo këto rreshjet e fundit, po para më do diku pak më herët. Ka ndodhë disa reshe, unë kam qenë në Arabin atë kohë, në më thonë të cilat reshet i kanë zirë trupat e tyre dhe kanë pa prish, qysh i kanë vorros, Hamza me hund prem, me vesht prem, qysh ja ka bo hindit do thot ato farë.